Tema kryesore si çdo vit në prag të sezonit turistik, por jo vetëm, sepse edhe sa zgjat sezonit turistik, pa dyshim që është turizmi. Është ajo pjesa më përfolur, është pjesa më dëshiruar e gjatë gjithë vitit për të gjithë këtu në Ulqin. Sepse, pa dyshim, të gjithë mbaremi njëri nga tjetri, jo me turizëm, jo me diçka tjetër që ka të bëjë me turizmin. Për të folur se si është situata aktuale në komunën e Ulqinit me turist, cilët janë ato turistët cilët e vizitojnë çdo vit, por edhe cilët janë ndoshta ato turistët e rritë të cilët kanë përzjedhur këtë vit Ulqinin, por edhe çfarë mund të ndryshojmë ne, edhe shumë çka që ka të bëjë me turizmin, do të flasim me Munib Babazin. Ai është përndryshe një person i cili është me vite të tëra i kyçur në turizëm, me vite të tëra është i kyçur sa i përket apartamenteve të cilët i ka private, por edhe restoranteve, menaxhimi në fakt turizmit në komunën e Ulqinit sa i përket jo vetëm verës, por edhe gjatë dimrit mundoheni që ta prezentoni në mënyrën më të mirë. Mirë se erdhët. Mirë se gjeta. Tani turizmi unë e paralajmërova, ne gjithë dëshirojmë të flasim, mos jetë vetëm 2-3 muaj të flasim për të, po edhe nëse zgjat edhe më tepër, do ishte diçka shumë e mirë. Por gjithnjanisi mate, tani data sot shënon 13 korrik, çdo vit jemi mësuar që qyteti të jetë plotë për plot, kemi turistë të ndryshëm, gjuhë të ndryshme të flitën në qytetin tonë. Si është sot situata? Tani mendoj që situatën ashtu si që kemi menduar në fakt në fillimet e sezonës, sepse kemi qenë pak skeptik në aspektin e vjetshme, sepse kur nuk kemi di se që pa në nëllën. Mirë po, në fazat e para, që ishme me 1 maj, që ishme me kohën e bajramit, dhe dhe në ditën sotshme, mendoj që sinjalet janë shumë të mira. Sezona ka fillu marë, sezona ka fillu mirë, të pregaditur aq sa mundemi të jemi të pregaditur, qithë morë mungon diçka, por në fakt jemi të knashon sepse bës asi vitit kalum, ne jemi sot shumë mirë. Tani, mesafir ka, punën ja kemi basi, thot i radetin, të gjithë jemi të pregaditur maksimalisht që i përket edhe sektoreve private, por edhe ata shtetërore më basë saj, sa ka një ta mundësi. Si thohet, shqyrë nuk po kemi signale të pandemis, si shumë e rëndësishme, sepse si që dini, çdo ketë ishtë plot, restoranet janë të mbushur, papet janë të mbushura, për çdo ditë po thuj se ose mrami hape diçka re. Ashtu që shpreson, vetëm shpreson që të kalon marë. Tani, Alban, Ulqini ka bukurit e vetë. Ka diçka që mendoj nga njëherën shumë pak kush e ka. Ne aqë sa mundemi të shfryzojmë, e shfryzojmë dhe e prezentojmë dhe mendojmë që të korrim sa ma shumë e safirë dhe thithim e safirë sa ma shumë. Tregun si që dini dhe si që jemi dëshmitarë ishë që gjithmonë Ulqinin e pushton me shumë mesafiri kosovarë. Ashtu ishte edhe Simjet, ashtu ishte edhe shumë vitet e kalume. Mesafiri kosovarë në Ulqin ishë duke artë masovikisht, me gjithë se ju thëmë drejtën kemi një konkurencë shumë të madhe Shqipërinë, sepse edhe atje ishë bërë, po thuj se, zhvillu edhe turizmi elitës, edhe Vlora, edhe Durrësi, edhe Shëngjini, por ka disa specifikat të cilën Ulqinin kosovarja preferon. Sa të që me shkuaj në për vendet tjera në Shqipërisë, unë mendoj pas edhe dhe njëherë në Ulqin qofte dhe 2-3 dita i nuk e le. Tani janë bat disa lejtësime dhe mardhin e ty në Ulqin. Ishek, Rumingu, i cili shumë ka dominim të madhë, sepse flasin, normal. Nuk ka nevoj telefonat, rumingat, taksa gjithashtu. Taksa gjithashtu. Me kufi, jemi jezgunisht të knaqër. Ka moment nga njëra, nuk e di pse isha jo, që ka ndaljes, a varët të një përde një personit i cili isha shtu. Por në shumicën e rasteve, asë shpejt kalojnë me safirit, nuk paguat e taksa 15 euro që, ashtu që nuk banë rrath, nuk banë pritje, në Shqipëri gjithashtu.
ka luat shpejt. Me gjithë se kishte me qenë shumë e mirë, kur kishte me pas, ish bisedu, të ketë vetëm një sportel, në hymjet, mali zi dhe një sportel dalë në Shqipëris, që nuk ishte la vendosur. Ka gjasta që të ba, dhe bëja ba mu ba, kishte me qenë shumë mirë. Pra mos të kenë dy sportele, por të ketë vetëm një sportel. Do leson të qërkullimin. Do të shpejton të qërkullimin, se nuk ka dy herë me të shiku dikush dokumentin, të shikon vetëm njëni, ai që hynë Malizi, e shikon Malizi, ai që del prej Shqipëria, e shikon Shqipëria, dhe kështu funksionon gjithë se ketë, nuk ka dy. Por gjithsesi, unë mendoj që jemi të kënaqur, tani bele nuk jemi në të masën e 100%-it, Sa do kishim pas dëshirë që t'jemi, por? Sa do kishim pas dëshirë, sepse, ati si, po të thëmë drejtën, për gjithë dit, del diçka e në qenë, për gjithë dit del një apartament të ri. U qini ishë ba shumë i më. Para më noni sa ka jena dhe më nej, sa i vëcër jemi, sa pak njerës jemi, por nuk ishë ashtu. Aq ishte i hapur, aq ishte i madh. Unë e kam qenë mëram për shembull aty para restoranit tim, aq ka pas frekventime turistash, aq ka pas mysafirë që thoshë po, ne kemi alarm shprasta. Poshtë atje në ranë alarm shprasta, po ku ka shumë mysafirë? Ku janë gjithë to? Dhe pyetesh kanjëherë ku janë? Cilat vende ndoshta, sepse tani me vite të tëra punon këtë profesion, me vite të tëra përveç që personalisht ju si familje, por edhe gjithë tjerët, e besoj që gjithë tani e dim paka shumë dhe kontaktoj njëri me tjetrin, e dim se kush, po kush janë turistët tjerë përveç Kosovarve, ato të cilët i kemi besnik çdo vit? A din si, po thamë edhe njërën, Shqipërinë kemi pas momentalisht shumë konkurent. Para disa viteve kemi fillu me punu me mësafirin Boshnjak shumë. Për një hera në amori Shqipëri. Shumë interesant. Por shumë interesant që ato simjet janë rikëthi. Më thënë, ka mësafir që rikëthehet. Më thënë, mësafiri Boshnjak momentalisht ishtë duke u reflektu u duke ardhë. Me mësafir të huj, kemi me Polak pak problem. Pse kemi problem? Bile disa gjensi që kemi punu me ta na kanë refuzu nuk janë të ardhë, sepse Polakut, kur të këthehet, në vendeve duhet me ju në karantinë. Dhe kjo është problem për atë mësafir. Nuk niset marë, me gjithë se ne nuk kemi ndalesa, por kur këthehet, por mendoj që pa marë parasysh, Boshnjakun e kemi, edhe mësafirin sërb nuk e kemi. Mësafirin sërb momentalisht përsërish Shqipëri. Pak në për bun, në për ati kemi, por mas shumë të prej për thamë alman, mësafirin Kosovar dominon. Qka ka ndikuar të kulqini, apo është i konsumuar nga ato turist, apo ne nuk kemi ofruar diçka të re që ti të rje kemi ndoshta të pak më tepër? Kjo është i pytje shumë e bukur. Unë e thamë që ne nuk kemi produkte. Ne na mungon produkte. Cilat, për shembull? Pari, ishi produkt shumë i madh, i cili na lypet ajo ishte një resort turistik shumë i madh. Ne na mungon hotelet të cilët janë ka 100 dhomash, 150 dhomash, të cilët ata në Shqipëri momentalisht janë shumë. Pra na mungon prodhimi, na mungon produkti, nuk mundemi të bëjmë turizëm vetëm me shtëpia private. Apo edhe me dhe hotel i cili ishte 10 dhomçe, 12 dhomçe, nuk mundet. Pra na lypet diçka, vendin e kemi, pozicionet e kemi, por s'kemi investitorë. Nuk kemi njerëz të cilët po thamë aty ku jam unë, punoj në një hotel mediterran i cili është ashtu si është, absolutisht nuk ka ndryshuar kur gjatë ndryante, përpos një pishine, kemi albatrosin që është trop, kur gjatë ndryante s'kante, pra në rrëpet një resort, në rrëpet një prodhem, jo për të më një shemo, se sa rësishme ishë një produkt, sa rësishme ishë një prodhim i mirë për i mësafiri mirë. Mund të thëmë shtu hapte, si shbë një plash, kajtë surfingut atje, me standartet matë në vaja botërore. A që se perlje ati plashit, nuk ka asë kërkejt. Dhe ajo në alipet një. A që se produktit në alipet. Në plash, hynë si me hynë recepcion të hotelit. Merë lemrohesh, merë qelsin e vetë, merë bardeinën e vetë ku dhe me shku, të shëshrojnë shëshrusit, me havlija, me gjana. Unë nuk mund me ju spjegu se shfar se gjarë është ka në botë, ose një tunë këshiton. Ne Albanët a gjarë në mungon.
ne na mungojnë. Shisho, shumë gjara lidhen njëna me tjetrën. Nuk kemi ne e buxhet mjaftueshëm, apo nuk kemi vizionat dhe dëshirë? Cila është? Shisho, ne për me baqis e investimesh me të vërtet ka nevoj për ndenjë investitor shumë të fuqishëm. Ne në Ulqin nuk kemi jetë shumë të fuqishëm. Ne nuk kemi mundësinë të bëjmë ato hotele shumë të mëdha. Pra ne na lypet dikush i cili me të vërtet ka mjet. Për t'i ofruar mjetet, ekziston një varg sinxhiri të cilit lypet një thith ato. Ishte para sistemi apo shteti. Ne s'kemi pas faci me ardhi kush ala me na hafru ose me prut diken që Shqipëria të gjare i ka shumë i ka par excellence. Ku i gjinë ata njerëz me të vërtet nuk e di. Ku i marrin ata njerëz ata a që se personaje është të cilë të bajnë me miliona hotela, me kosto milion që, unë e nuk e ti. Por mas me qenë zatë tanë kështet, të është 30 vjetë, apo 20 sa vjetë, ose s'ka rënsi sa vjetë, gjimë një rëshor, një investitor, për shemë, ne kemi hotel Galebin, i cili ka qenë një vend një shkëllqyshëm, që që edhe banë, unë në rrasë jam afër një të mirit, ose një të fortit, ose një hoteli shumë të matë, edhe unë e kam bukur, sepse të shëndrosh për një hotelit, ishte aja depadansa që mundet me fjetë ke unë, e mi marë tanë shërbimet ati hotelit. Hotelit të mërë vetë atë shpi, ku sepse mushet, nuk ka ma kapacitet, dhe para një gjaje të bukur, je dhe ti bukur, edhe ti duke të gjaje bukur. Kemi jetë dranin për shemë, që ka po di vetë? Pra, produktet si produktet turistike e neve, ja zëgonisht nga mungoj. Por, që të bëmë? Ky ishë një realiteti jonë, ne do të balafasiona me ata që kemi. Unë e di vetëm diçka që Ulqinakët edhe të gjithë ata që merren me këtë veprimtari, si mjet janë të përgatitur më shumë se kohë, si thotë, ja bajnë një radetin shumë mirë, unë jam kontakt shumë me njerëz, të thamë drejtë në Alman, nuk ishte edhe të kallajshme, delet edhe në përrrugë të pritet mysafiri, sepse ka mysafir që i vjen shumë pa rezervime, haj se gjimë, ne na ishë bajt destinacioni, ha mar se ka balë atje, të shpajgjim në atje adin, dhe aja të shpajgjim në adytyron që dalim të pysim, he, e gjithë ati? Jo, nuk e gjithë, ose e gjithë, pra jemi në përruk, thamë drejtën, ba me pa nga një herën, thot dikush është për zotin, nuk ishte letë, të dalin gra, dalin intelektuale, sepse ishte i vetëmi frët ose mjetë ku ne mund të korrim një shka që me përbalu, për me përbalu dimnin. Pra ishi vetëmi prodhim i cili ne kemi që të fitom din dinar, që të kalom dimnin. Ashtu që na dëtyrohena familjarisht me fmi, me zesh, kape, qoje, pregadite, bërë një mise ardhjen. Kemi jazë e ku një shumë probleme me automjete, me parkinqe, kemi jazë e ku një shumë probleme, ku mi vu, ku mi ba, thamë drejtën, zonë kjo ndoshta pasiguri të turistët? Jo, nuk ishtë pasiguri. Ne jemi destinacioni sigur. Që e për këta saj pune, jo, nuk jemi, por adin ishtë një luft nërmjet jetës, egzistencës dhe realitetit i cili ishtë sot. Pra nuk ishtë aje që ishtë e pasigur për kundra, si gjdo gja ishtë mirë, gjdo gja funksionon mirë, normalisht, adin si na dalin gjanat ka njëherë, për shemë na ka dalë pauku, dhe na silet pauku në përtanë kohën, që sa herë që e mërë një kërra, një gjajshtë fatkesi që sa herë që e mërë një të mobil kalone për sytëmi, edhe unë e shëfë, dhe sa herë që e shëfë thëmë që e denun 100 euro, dhe kjo më shqetson, me diftu me drejsh më shqetson, unë e di se bela, a i mësafir ishën këndërvajtje, e ka vu të mobilin bela dhe ku zduhet, por ma i knashu kishe qenë kur kishim angazhu bela dekend mi thanë shiko, mos e le aty sepse ke parkik në të shpët vjen pa uku, se të pashkojnë 100 euro. Në ka i heran si institucione më nëmi, shala pa gaben këj, shala pa alen aty që tja ka pun tja dhe tja marrë 100 euro. Për një mësafir, është shumë. Sepse ashtë e kemi momentalit çmimi në ullët, ashtë kërkohet çmimi i ullët të banë sa që... Sa janë ato çmime të ullëta? Sa silen? Si shon, me apartamente, me shtretër, si funksionojnë çmimet në Ulqin? Kena mas shumë të shkohet me persona, më thanë, për person.
ose edhe për apartament. Sa një person duhet të ketë me vete, flas një standard, jo ato të cilët kërkojnë të kalojnë pushimet në për hotelet më luksoze. Tani, këtu ka mundësi mysafirit zgjedh. Ka për gjep të vocër, ka dhe për gjep të rëndë. Ka mysafir për shembull, dhe më thanë, të gjitha, aty për shembull Kerana, ashtu Kerana, mundet mu sjellë çmimi, sepse edhe aty ka disa shtëpia të cilet janë me çmime pak më të ulta, por ka dhe disa hotele të cilet janë pak më luksoze. Aty mundet me shku çmimi, për shembull minimalja prej 10 eurosh, momentalisht, ke shtëpijat private e me mërit ke hoteli 25 me mëngjes deri në 30 me gjysë pansioni. Ishtë një çmim që mundet mu krasu mirë. Normalisht, është ke plaza, ke cani, ishtë diçka pak ma tjetër, ose me ku di unë, padami, atje pak ma tjetër, ose dhe ke çmime, jetë zoni shumë të lajë. Në rrasë e vim ke pazari, për shemë, ose ke mahala re, janë çmime që mund gjishë edhe ka 7 euro, edhe ka 6 euro. Për plasht ma dhe anena në përshtaj, gjithashtu edhe aty ka një çmimore e cila edhe aty shkon prej 10, 15, dhe më tha, janë disa çmimet të cilët nuk janë për nëmimin. 10 euro është ai çmimi cili... Për person. 10 euro, unë mendoj që ishin çmimi cili momentalisht cilët prej 10 eurosh, edhe shkon në këtë kohë. A ka me shtu din gjavë diket mës 15, a ka me hymë varet prej asaj se sa me safir ka me qenë, normalisht, sa ma fluks qëtë ose sa ma shkallatdoqit jetë, ajo do të arrisë pak çmimin, do të arrisë pak koston, por unë mendoj që na jemi një destinacion i lirë. Sepse, ku di une, për 10 euro ta mersh një dhomë, ta mersh një shtratë, ma ne që nuk i shtrejnë, ku dhe që i shkom, nuk mundë në bëgjet për 10 euro, por ka normalisht 15, 30, 20, e shtu më ratë, por gjithsesi, mendoj që jemi të përgatitur. Jam i kënaqur në aspektin e përgatitjes, me gjithse psikikisht njerëzit janë pak adin, pre pa thëmë, nuk ishte kallajshme, luftisht për mësafir, shumë ka ala bash, nuk kemi mush ashtu të me thanë që adisi, të shpo jemi... Kur pritet, nëse çdo gjë vazhdon me këtë sistem, dhe të tani edhe shkollat kanë përfunduar, universitetet janë drejt përfundimit, sepse tani muajnë korik edhe azo përfundojnë me provimet e veta, kur pritet që në sezonin turistik këtë vit të kemi po një kulm të themi? A di si ne presim bela 15 kurriku në derë me 15 gusht. A i mujor që i 30 dit që me qenë knap, si dhe. Me gjithës edhe tesh nuk kemi keqë, por gjithës si ata presim me 15 derë me 15, kalojnë të festat. Por ata që ka ne kemi dëshirë momentalisht, është në vijë mësafiri i huj, në aspektin shqiptari apo kosovari i premërgate. Në lipet tesh a i marë. A ishi mësafir pak që e pagon koston pak ma të mdhaja, dhe më thanë Kosovar për Zhvicre, Kosovar për Gjermanije, ata nuk i kemi ende në atë nivel sa kishim pas në dëshim. Me gjithse, mendoj që do të vinë. Do të vinë pa dëshim, gjithë ka i nevoj për pushime, edhe atë të shë janë mëllë shkollat, dhe shë ka disa mësafir që i vinë, atë si vinë ata, janë mësafir të cilin e kanë bab një rrutë shumë bukur që i vinë ma parë në qenë për Zhvicrës ose për Gjermanisë, pushojnë 4-5 ditë, mëndenë në shkojnë Kosovë. Arrinë Kosovë, mas edhe në kur këthejnë përsërinë janë 3-4 ditë, dhe kështu e ka ba aj pushimin. Dhe aj mësafir ende nuk ish aq një flux shumë të madhë, por shpresojmë që do të vinë. Për që i përket mësafirve tjerë, Kosovar me autobusa, momentalisht janë të artë një flux shumë i madhë autobusave, ata vinë natje më njës, dhe kësh pak mas edhe në problemi, më rizin shumë heret. Më njësi në ora 3, 3, 6, 4, aja ka bërë rezervimin për shemull ke onë ose ke dikush tjetër, nuk mund të ishtim dhomë, sepse dhomë ishte zanon, 10 saat ja ka me lirë dhomën, dhe sa të presë në i dypen 4-5 saat, a ishti lodhën, dhe më ta, ka pak aja fështirësinët e veta, nuk ishë bësh kalej. Që të organizohet, që të organizohet, po. Me gjithse, une personalisht, me gjithse, unë më nëjse edhe shumicën e raste, bërra dikush e banë. Por ne kemi ba edhe për atë toj mësafirit pa kushte. Edhe për shemull atje ku jetaj vetë, i kam disa dhomat ku di une, kemi ba disa dhoma të cilit i lam mësafirit me pushu
mua ku mu du, se kanë artë lodhun, diri sa ti bëhet dhoma. Se nuk mund t'i lëmë jashtë, ishte pa diskutueshme që në tësh, ki artë është tia, ti e ke check-inin ose check-outin, 10 sati më artë. A da i rase ka danë 10, 12 orë, o dhe mu pastru një gjysë orë, apo 25 minuta, dhe kështu që mundohen e të organizona, por nuk ishte kalashme. Në momentin që mësafiri rahatohet, unë më ndenë që gjithdo gjamë më njëran ka përfundohet, sepse vetëm e dalje në plash, a i ka përmbush gjithë ndjenjët e tia. Përveç plashit, mënim, qëfar i ofrojmë ne tjetër turistave tonë të cilët i kemi në qytet? Siguria po se po. Sepse kjo nuk është diçka që ne e kemi deklaruar, por është diçka që turistët e deklarojnë me vitet e tëra edhe një ndoshta ndër ato kushtet kryesore sepse vizitojnë Ulqini dhe është siguria. Plazhet i kemi që nuk diskutohen, pa dyshim që i kemi më të mirat. Tjetër, çka ofrojmë ne? Çka mund shtesë ju ofrojmë? Apo a mund t'ju bëjmë ndoshta edhe një rrugë tjetër, mos tjetë ajo vetëm klasikja, që zgjon mëngjes, mëngjesi edhe vazhdojnë ditën në plazh gjatë gjithë ditës, edhe mbrëmje dalin. Çka tjetër kemi për ato? Cilat vende ndoshta? Shumicën e rasteve, mësafirin e kemi aqirsuar cilisht. Dhe është mësafiri cili standart jo të gjithë, po shumicën e rasteve e ka për qëllim vetëm plazhin. Në plazh është ai destinacioni i tij preferuar. Tani vjen një gjeneratë e cila është më e re dhe atë mund me shumë gojt hap të thamë që në Ulqin Ulqini jetën e mramjes apo jetën e natës e ka shumë begat. Ulqini momentalisht ishte bërë një vend i cili mund dhe shmirë të ndihesh, ja kupi, përshemë që ja kam përbal, ku po fici, primavera, të shumë, Heolegro, e më zhisi thire, dishka kishte japë një emër tri, një investim gjigant, që kej përket jetës dhe mërëmjeve musikore. Me big bandat, me të gjithë ato, shetitoria e papame. Por, a din që kam, dhe më vjen mirë, që ajo ishtë zjedh, kam qenë shumë kam gollë. Pastërtia në mëngjes. Të gjitha restorante, të cilët kam punu, si kanë krypë punë të veta, tanë dhe bërlogun, para korzës. Thatë që vjenë 3 sati e mësafirën, 3-4, kartë mësafiri, ishtë vu me shiku plazhën, kanë që me shiku buri dhe detit, shëfë bërlogun, dhe gjithë marë shu, prej atje dika. Sepse, bërlogu në vimi marë në ora 7-8 mëngjezit. Qëka batë matë bërlogu? Përpos që nuk e kanë paketu mirë, sepse nuk e paketojnë, i dhe djallë nështu. Janë qeni, vimica, shpartalohet ajo. Tani, është përmirësuar kjo? Ajo është përmirësuar. Dhe me vjenë shumë, shumë mirë. Ajë që me vjenë mirë, sepse nuk janë të eqit ma, nuk ka indales të repme, dhe këtu ne kam qefën ma. Që dora e shtetit të diftohet ku duhet. Normalisht, duke u balafashu edhe me pronarë. Cila ishtë alternativa më e mirë që të hidhet bërlogu? Në rrasë e vlerësohet, por jo me qitë të të. Në rrasë e vlerësohet që bërlogu lipet marë, 2 ditë më marë, 3 ditë më marë. Që shë bërlogu në teme majonë, dhe nuk i pengon kërkuj. Bërlogu jetë më përngonë. Shumë të jeshtë. Pra majën shpi, majët të lidhën kesë, dhe në momenti kur vion, ti shprazë. Dhe kjo ishtë të funksionu jetë zekonishmi. Nuk ishtë të funksionu në të pjesën ku ishtë Janus Muharremi, ku janë ato Aragostat. Aty ishtë baj një katastrofë për seri. Kanë vu, ato edhe i hedhin bërlogo, ta anë jam halë, hedhin bërlogo në të. Duhet zhjetë zhjilë. Pra, shqyëm, mësafiri a banë ka përshemu prej tanë pishave. A disi janë ba pishë. Të gjithë restoranet janë tu hapë 2 restoranet të ri. Ishte hapë restorani i Bicës, Higoja e Papanë. Ky është e produkt që thamon. Në rrasë bëhet një produkt i mirë, në rrasë prodhohet diçka bukur, ai mësafir nuk vjen vetëm për plazh. Ne kemi në se cilin cep të qytetit, kemi vende ku mund se cila grupë moshë të kaloj kohën e vetë. Pa tjetër. Dhe kjo ishë shumë anësishme.
Mramjat i kajnë bukura, pas i fër problemesh, rinjë bukur. Unë jam tu ka njerën për kështu gjelos, ja gjelos. Por me mësafir, e ka jashtëzakonisht shumë fështirë, më bau i di me mu puna krevetit, e në për mramjat e natës, i cili një cek i kushton 100 euro, nuk qa fort kryt. Dhe më thanë, për rahati ti dhe për akomodim, e ka pak problemi pagu, kurse kështu, për qef, e ka talavan shumë tërhaqme. Por, aje to janë zilët e tyne. Se ka një probleme, asë një farit nuk ka një. Sigurin e ka një gjdo objekt, nuk ka një problem dhe në momentet janë ata anijet atë në plajsh, janë bukurit e plajshet atë njerë e shkëllqyshme. Një bukuri e rallë, kur thamë barkat, sepse edhe e ishë në shërbim të mësafirit. Pra, mësafirit mundet me anije me shku në plajsh të madhe, mu lajë qëtë ditën, mu këthy, nuk e... Edhe viziton bukurit, për redhë. I ikën edhe këti transportit, për shemë rrugorë, i cili ka njerën, mundet me qenë problematik, fyllë në barë, shumë edhe në bunë, ma së thamë për dhe një piknik të cilën Kosovari momentalisht nuk e preferon fakt. Jemi tuk e punu shumë që mi arshit produktin e një mramjes, e një ditës piknikut në Manije. Ati si i bajnë djelë moqët, fantastike, shkojnë e për plajë, ku nuk mundesh me shkuat ma në kam, vetë me Manije. Da plajëa amër, parajsa, për Kosovari nuk e dënë fakte. Bile, shpesh jërë bisedojnë për dhe një ushqim tradicional. Cilët janë atë ushqime? Kemi ofertë pjaftushme. Unë mëndoj që... Edhe a i dëshirojnë, fakt, provojnë. Shisho, unë mëndoj që ne nuk e prezenton pak. Nuk e prezenton mirë ushqimin tradicional. Ku dhe që shkene për restorane, janë ushqimet klasikë. Gjithë se ke pothuj se të njajto, janë dhe vende që janë tuke u ba për shemull mishin furë, apo peshkun furë, por do një gjirë tradicionale që mund është të gjish me një nuk mund të gjish. Mund është të fitosh në rrasa e poroset, ose pronari në rrasa e propozon. Për shemull, karti më safirë e rëthot, ti si pronari, thu, shika, bëjt diska sonë të unë tradicionale ty. Me thot, qka? Edhe të shtë jarë në shtetë. Me bamje, me japra, me dhe një tafë mishit, me kasë, me ku për di vese qka, me dhe një amëllësin për adin shto, me qofte, me patlicjane me kasë, ku të di, ka shumë lojna. Dhe aj, ishtë aji si dje vendosë, po mirë, më banë. Edhe ti e banë. Por, se mund është të gjish me një, apo të hafrisune, jo dini shumë mirë, që shkojsh në Shqipëri, keni qenë gjithë një mrizin e zanëve, dhe aj prënari, i mrizin e zanë e gjithë të ushqinë mirë. Edhe më tha, o mune, ju s'keni ushqime tradicionale në menu në vijë. Ju keni peshkun levrek, orat, gjela, por tradicionale, diçka, që ju e prodhoni dhe nuk e keni. Ish duke u qilë një restoran në të shku për Vardanos, quhet Mashtra, ishte e Mashtra e Ullinit, e pronarit Lapit, Lapit kështu pasim Lapit, se në cungut, dhe jem duke kam gullë që në atë restoran të bëhen gjeldë tradicional ulqinake. Shisho, ne kemi kuzhinën shumë mirë. Mësafiri kena aban mundet me të gjithë shka të dush. Ti ke kalan, perle, prej të utës e të poshtë, të gjithë restoranet të cilin ka një pamje, mrekullueshme, dhe mundet të ofrojnë ushqimet qëfarit do një. Dhe ka ushqime aban prej shumë gjepëve, si të kesh mundësin, duke fillu me dynera, hamburgera, gjelët kuzhinës, sepse ka dhe me Sanfir, gjësisht prënër të cilët janë për Kosove, në ranë edhe kanë marë dhe bëjnë gjelëtore, të cilët edhe ja ishë një piesë e kuzhinës tyne, përshemë ku mund të hajshtë të qadion e pasullin e gulashin e kështu më ratë. Pra, adisit, une kam vetëm dëshirë që gjithë e kush të marë përsi për përgjësin e vetë. Dhe kur thëmë përgjësin e vetë, ishte ajo që ne sa të që të mundohemi të i bëm gjërat vetë, pa lidhësen dhe halkën e sistemit nuk mund të funksionojnë. Pra në lypet një bashkëpunim shumë i madh, nërmjetë
institucioneve shtetërore, mas tam shtetërore, në ma nivellit matë më shtetëror, sepse dhe shteti duhet me kuptu që, që nuk jam i knaqëm, me tiftu shumë sinqerisht, se çka shaf tjerë, se çka se promovimesh nivel shtetërore bajnë, sa napin rëndësi për, për turizm, unë më ne që shteti jo nuk e banat. Por që gjithsesi, kur jemi tani tek promovimi, është munduar që në disa format bëhet edhe promovimi i vendit. Qoftë nga institucione, qoftë edhe nga individ të cilët kanë marrë iniciativën, ishte dimër i gjatë, të cilët nuk kanë pasur punë, edhe janë sjellur ndoshta tek ai promovimi online. Gjithsesi, tani dëshiroj edhe këtu pak të ndalim, sepse s'kemi pas mundësi që të flasim gjërë më tani, është bërë një promovim shumë i mirë në Kosovë përmes një emisioni i cili ka sjell ndoshta ato vlerat të më të mirat cilat i ka Ulqini. Një grup artistësh prezanton qytetin ton. Qefe, qefe, kjo dunja ishte emisioni, të cilën artistët e vendit ton e kanë prezentuar mënyrën më të mirë. Pasi që të kam tu në studio, vetëm dalemi pak në pikat kryesore se çfarë është arritur me promovimin e qytetit përmes këtij lloj emisioni, dhe më thanë përmes muzikës edhe artit. Tani, unë më nëse si mjetë më mirë se kur. Më mirë se kur. Prezentimi qytetit ishtë banë në mënyrë më perfekt. Duke fillu për meje, më thanë pjesë sisteme të cilën e kam baune, dhe deri në organizatën turistike e cili ka ba një prezentim jashtë zakonisht shumë të mirë. Sikur. Organizata turistike ka ba një prezentim si mjetë shkëllqyshëm që ka i përket prezentimit të ofertës turistike gjithë si Ulqini. Por edhe unë, aja mundësia jeme, se që kam ba une, unë jam mësë i knaqën. Nuk ka mësafir, si kalonë për Ulqin, mas të në gjithë, se nuk i takoj gjithë normali, por disa, që nuk në alet e rëmë thot, ke ba një program mrekullueshëm, ke ba një prezentim të rëkullueshëm. Alban, kjo ka qenë qëllimi. Por, unë e kam ra në kontakt me emisionin vetë, e kam marrë iniciativën vetë, edhe kam ra me një zonjë e cila quhet Gjelandina Vulaj. Aje ishtë vajzë ulqinake, mes ulqinake e cilin e ka nanën prej Ulqinit, dhe kam ra, unë se kam joftë, nuk e kam joftë personalisht, aje mund ka joftë, sepse shpesher më ka pa, më ka një kështu, dhe kur kam ra në kontakt me te, sepse emisionin që e banja ta që e fqef ishtë në studiot Prishtinës, unë kam mëndu me shku, të thëmë drejtu në tje, mirë pa jo ka thënë kështu. Nuk ka mundësi që kë emision të bëhet në Prishtinë. Kë emision të bëhet në Ulqinë. Dhe fati jem ka qenë që kja ka ofru një shërbim që ka thënë unë du me ba diçka për Ulqinë që s'kam ba dhe njëherë. Dhe të prezentoj Ulqinin në momentet më të mira dhe në vendin ku ishë më adekfat. Ajo ishë kalaja e Ulqinë. Thëmë dhe në Albanë, aja ka artë me një majë në qenë. Unë kam ba Albania 2 muje gjysë prova. Me të vetet kam pas një ngarkes punë shumë të madhe. Sepse edhe i kam zgjetë artistat, ja kam zgjetë edhe kanë, sepse kam dashtë me qenë bashkë autoktone e vendit. Por, ja kam rritë. Kur kemi qenë në prezentimin, ka qenë Ramazan. Edhe kemi qenë i nushëm. Kur ka artë me vizitu vendin se kutit të bapë. Mirë pa, unë kisha diçka dëshirë ma. Tha, ha, që ke? Dhe është në diqanë. Këtu ishë një top, i cili ka artë mësë 150 vjetëve në Ulqinë. Dhe këtë top do të paraqesim. Por do të paraqesim edhe të gjitha ushqime tradicionale të cilën Ulqinarë hajnë. Dhe atë e kam prezentu me ashtu ma kënajsinë ma të madhe. Me ka barës të në Teuta, me je prak me danë gjana. Pra, cili ka qenë qëllimi jem? Nuk ka qenë qëllimi jem vetëm të prezentoj ahengjit. Normalisht, edhe ahengjit në stilin e vetë, në punin e vetë, kam pas një mirënjohje shumë të madhe, i falenderoj shumë se aq kanë punu pa, si thot, asnjë mjet, pa asnjë dinar që shoh Alban me bakësi se projektit pa mjete, vetë unë mund mi bë. Unë pa them kështu shumë sinqerisht, sepse shumë s'kena pas mjet. Kena pas shumë pak. Dhe tanë ata dëshirat që i kam pas, tanë ata kënaqësitë që i kam pas, vetëm sinqeriteti ndaj aty në personeve,
sepse 11-12 këngëtarë, një pregaditje pa mas 8 orë kemi incizu, ku janë paraqit në dy emisione, sepse ka thënë, unë s'do të kupus kur gjanë në janë prej këto, edhe ka thënë, këtë që kam incizu për 8 orë ke jo, vetëm pregaditje janë mirë, mi shtelyp shumë ma shumë në për vende tjera. Pra, ka qenë një prezentim... Ka rrit qëllimin e vetë? Ja, ka rrit maksimalisht. Jam shumë, shumë i knaqën, por s'ka kush me t'livdu pe këty në këtu se... Gjithsesi, kryesorja është që ne ti thim sa më tepër turist, ato të cilët e kanë ndjekur edhe emisionin, t'je ndoshta edhe turist të rinë të cilët vinë, ato të cilët kanë vrejtur edhe kanë pas mundësi që të shohin ato ushqime tradicionale, pse jo këtë verë, ti provojnë gjitha ato, janë të shishme, janë me të vërtet unike, por edhe të din këngë më të bukra të qytetit tonë, kjo është diçka e bukur. Unë duhet të thënë diçka, unë kam qenë dje, mëram, falit se, kam qenë mëram, ke poja me marë që vapa, edhe ke poja të ju me marë që vapa, ty ishte shumë ka dhe e shef që pojen, edhe poja në YouTube e qetë non-stop qef qef ka dërnjaja, këtë emisionin, edhe ishte bësh rasti ku unë flitë që diçka, edhe unë hiva atë, edhe ata tanë shikëshohe këtë djali cili e ka bërë këtë programin, edhe ajtë poja thotë, unë non-stop vesh qef e pareqes në restoran, në qartorin e ti, dhe thëmë drejten shumë njerës e kanë pa. Unë jam banë shumë i knaqën me gjithë produkte që i kemi bërë, por kam lanë e rëndi shka pa thënë. Do të më falqë. Unë do të mundohem, do të bajqmosin që nuk e di, adhim, ma sezone gjithmonë lypet mullet me analizu gjërët. Cilët janë qëtë pinët edhe me pak mirë. Por nuk mune, si që, ne në shpijet vete ja analizom. Ti në shpijet tanë analizom. Po lymi këtë, po bam një këtë, po vëndom një këtë, po mjeli një këtë, po bam një shka, qka po bam. Gjithë se kush në mënyrë të vete banë. Por institucionalisht, lypet mullet me shiku, cilët janë gjërët, ka stërë unë i thras të gjithë ato që u theqin ushqimin, që aftë organizatit, të balafaqon me qytetarë, të bëjmë ledhje, të reza, të cilët të shofin se cilët kanë probleme dhe lasa mundin a njën nga një të kekim për gjithë vjetë, ne në fund bela disa viteve jemi, por ne për qdo viti kemi të njajtët probleme. Ajo që ishë si njët problem ishë fuqia punëtore. Jërë zekoni shumë e madhe. Kam shku një ditën art medical në basë ashtu që e të ke infartonit në shtoj, në plashtu madhe, një mledhje kam pas të kushtë atjem ka thi. Një kushinjer për më thratë. Tha, peja dhe se të njafë. Ishte një djallë kushinjer. Ishte master shef i Shkodrës. Dhe djallë kishte shkollën e kushinjerve. Për gjithdo vjetë ka 25-30 vjetë i qitë edhe kishte artë metal në lëqenë. A di pëse pa thamë këte. Ne në lypen për sëri produkte. Ne në lypen njerës të cilin lypen me mësu zenatët e vetëm e alba. Ne s'kemi kushinjerët mirë. Ne s'kemi kamarje. Pa di që fa problemit ishë sot për një kamarje. Pa di të sa problemi ishë sot për një pastruse. Di sa problemi ishë sot për një vajzë cilë e në bëngjezi. Di sa problemi ishë sot për një kushinjerë të mirë. Di sa problemi ishë sot për një pisë majstorë. Dhe ne më ndonë që nuk kemi njështë? Jo, kemi njështë. Kemi djerë moqa, me siguri. Kemi edhe gratë, qërë një shpikat. Por, une ki, du më mundu, jesë dhe një shumatë, që ma sezone, bella, unë nuk e ditesh, unë edhe vetë nuk mund të bëgjërë. Por në rrasë e kam me pasin fija ashtu, une me këtë djani në kuzhinës, du me folë që me mujtë, qilim shkolla, të qilim gjërat të cilin njerës, kishim mu profesionalizu për një veprimtari për vitin ashtu. Pra mungesa e fuqisë punëtore, jesë dhe një shumë mungon. Kjo do tjetë ndoshta gjëja pare cilë duhet të regulohet vitin ardhshëm. Falenderoj për kohën të ndë, falenderoj për atë që ndoshta shpalosëm folëm më gjërësisht për sezonin turistik i cili është duke ndodhur tani, por edhe atë se shfar mund të përmirësojmë në veten tonë në mënyrë që t'ju ofrojmë pikrisht atyre turistëve më të mirën. Shumë suksese. Unë, faleminderit Alban, i ftoj të gjithë ulqinakët që të ke një sabër, do të ketë një sezon të mirë, do të ketë një sezon shkëqyshme, pa dyshim, ashtu që sukseset gjithë. Faleminderit. Shikues të nderuar, folëm për sezonin turistik, i cili është tani këtu, e besojmë që shumë shpejt do të flasim për atë kulmin e vetë të sezonit turistik në komunën Ulqinë.